pikërisht në pasqyrën e shtypit për ditën e sotme. Megjithatë gjatë kohës që ne do jemi duke u hashi si shef. Jo, po çikosh. Pra shumë mirë, shifa ndaj ekranit, mos më shif mua të mërshme. Pra gjatë kohës që ne do jemi duke lexuar, ju ftojmë gjithve ju që të bëheni pjesë aktive e emisionit ton duke dërguar mesazhet tuaja në përmjet njërës tonë të kontaktit në Facebook, aty ku ju komentoni, ku kem shkuar edhe temën e ditës, kolegu i me shkretë sot që më gjesë me Andra për shkuar temën. Dhe po flasim pikërisht për pushimet që ju pëlqen të kaloni në vendet kur keni qenë dikur, apo të eksploroni vendet tjera të reja. Mos harroni që të ndani mendimet tuaja dhe numrin e telefonit të 024 50 15 20, në të cilën mirëpresim të gjithëve ju. Kështu që pa humbur kohën, do të kaloj tek Gazeta Shqiptare. Shumë bukur, në fakt. Ishte përndjekur, i cili do të ndahen 6 miliard lek, intervista, flet drejtoresha e buxhetit në Ministrinë e Financave. Mimoza dhëmbi, fondi për 3 vite, 75% parashikohet për ata që janë ende i gjallë. Përfitojnë 13.167 ish të dënuar politik, dokumentet që nevojiten për plotësimin e dosjes në faqet 2 dhe 3. Dosier, kërkoi takim, i thash Ramizit të mos më hy nga pengjereja. Letra me shkrim, dore e nverit për qabejn, po e te pron medaljet jashtë. Uhum. Në faqet 10 dhe 11 medaljet për jashta. Po të thashtë, ngele për jashtë, ngele. Deputeti, LSI nuk ecën me emocione. Vangel Tavo, përçarja Rama Meta, spekulim mediatik, veror në faqen 3. Po, a da se lejnë, as të shkosh me pushime. Po së të lejnë, nuk të lejnë. Të ka një për pushime dhe nuk është të kam bërë në një gjushtë. Po ka ku i ka lejnë pushime në vendit të reja, apo në njëra dhe? Në njëra dhe. Në njëra dhe dhe gjithmonë. Po që duhet jo kolegë Qabejta? Në tako. Jo thash vetëm në lidhje me temën. Unë, po që pushime, zeza... E lash, dhe kemi ka do flasme dhe për të pjesë, haj. Ndarja si pas njësive, ndima ekonomike në Tiran do të përfitojnë 4.600 familje në faqen 8. O shtuan, ore. Oh? Po, bolë, 4.600. Shumë. Summer Page, Enadat, Nikola, shqiptarët janë me gusto në të veshur suplement. A të thuaj. Gjë që së shë vërtet. Arkivi, KKP. Nga di. A jo shqiptarët ti? Po. A kjo stilin të veshur? Po pse rezi kemi parë shqiptarët në Sivishën? Oh. Mua vesh dynjaja, se kurse diti. Ashtu. Po për të zhveshur? Kishte për veten time, edhe për të zhveshur prap. Kam stilistin, unë për 5 minuta më vesh për zhvesh. Ka që mbaroj. Pronarët në korë që emrat dhe problemet me dokumentet në faqet 18 dhe 19. Kukës, konflikti për vijen e ujt, 3 të plagosur, 3 të arestuar në faqen 7. 3 në Shqipëri, jam pak. Regjistrimet mbyllen më 18 gusht, degët me konkurs, pikët minimale në Universitetet e Sporteve dhe të Arteve në faqen 9. Opinioni ditës, së Cervantes i Hugoi dali në Durrës. Tjetër opinion. Edhe këta pas kanë ardhur në pushime në Shqipëri? Pse që kishtë ti? Cervantes i me Hugoi? E. Po këta më duke që janë njeri spanjol tjetër i shumë? Jo, që flasin këshu, dhe më thënë. A lirë e mos. Ok. Një tjetër opinion. Belfie Kultura. Nuk kam koment për këta. Nuk e koment për qenë, na? Pa. A do të mbaroj... Absolutisht. Rubrika jati, të shkëshështë këtë talentin. Po. Që do të fjallë? Do të vazhdoj me gazetën Panorama, se në bure në qumë në bure. Në bërë, kështu është në bërë. Parlajmërimi, kriza greke, banka tani nisë ndikimi në Shqipëri. Banka Shqipëris parashikon një ullje të GDP-s me 0.25% nga kriza greke, preken tregtia dhe parat e emigrantëve në faqen 4 dhe 5. E akuzuan për atentat ndaj Ramiz Alis, flet gjyqtari Haluci, ja e vërteta e faljes së jetës. Reagimi pas rrëfimit të sekretarit Guro Zeneli na arrestuan vitin 1983, granata si ishte për të vrar Alin. Hetimi për 17 leje merren në pyetje dy specialistët. Lejet e ndërtimit prokuroria zbarkon te zyra e urbanistikës në faqen 3. Urbanistikës. Urbanistikës. Na ngjeci pak. Ikikës. Po të ngjec gjithmonë herë e parë, po. Po. Po të ngjeci s'ka kuptim. Pakti i Berishës me LSI në 2009-ën, Basha secili përgjigjet për historinë e vet në faqen 7. Jo qeveri PD-PS. Amana bashkoni një herë bashkoni. Bëni një herë një koalicion që edhe ne të përmbytemi Shqipëria. Po, tamam se ngjelen duhet të përmbytu një herë veriu një herë jugu. Ta marrim një herë bam. Po mos na merr flak. Siç do tradita. Po
mos na merr flak. Jo. Se për shembull ndonjë nga e mund, e të duash ti nuk përmbytet. Nuk. Nuk, nuk. Po s'ka që do të sjellim ujë, do ndërtojmë çat dika, do i hapim. Mos shkasin. Jo, jo. Jo. Dy motrat e zhdukura policia e dim ku janë. Informuan banorët në faqen 11. E ti po sa tregoj? Po, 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 nuk ta them. Ashtu është i mohabet. Bira Korça ndes festën, ambasadorja çeke, zgjedhja ime e parë. Universitetet pikët fituese në 10 degët më të kërkuara. Ke edhur në një këshuti në një deg të kërkuar në universitet? Punë e gjithmonë, po nuk fitoj asë njerë. Ah, okej. Okay. E si punë atyre e ti. E jote, po pra po, si punë si e jote. Opinion nga prej Zogaj, si përmarja e lirë, nuk paguan për krimin në sistem. Një tjetër opinion nga Sami Neza, vendosmëria për të mbajtur premtimet e këqia. Për këto së të falim ne, për premtimet e këqia, ore, i mbajtë. Ore, shushim që janë edhe këto, si njëra dhe tjetra, pëse që kishit? I mbajtë, rëndësishme që është premtim, pëse që premtimi është... I mira për i kishit, pa u mbajtë, premtim është premtim, mbajtë, realizatë, të thash. Ta thash unë ty. Po. Atëherë, du të kalojmë të Gazeta Shqip. Skema e bashës për shtimin e kateve. Prokuroria pyet dy punojës të urbanistikës për hetimin e 17 lejeve të ndërtimit. Ish drejtuesit e bashkisë përdorën hapësira ligjore mes planit të përgjithshëm dhe planit veror urbanistik. Velia i po bëm gati dosjet për organin hetimor. E di çfarë po mendoja unë, po Velia do na bëjë një pallat me shigjeta? Po jo, do bëjmë me harçe. Do bëjmë me harçe? Po, po. Po me veri manga. Se janë për shansë. Ato do t'i bëj uomo ranjo. E po pra po, e shi të tako, jo, jo, jam e meri manga, menon gjë tjetër, më mirë se meri manga, kemi plot, kemi shtratin e meri manga. Okej. Okay. Full, gjithandej. Basha, platforma jonë protestan dhe keq qeverisjes, lejt e ndërtimit, pa dje u bën nga kryeministri për para një viti në faqen 2. Çako, shkolla e lartë e policisë fillon në Vjeshtë. Kreu i policisë prezanton 4 shtyllat se si do të funksionoj akademia në faqen 15. Gjermania, mesazh në Shqip për të ndaluar azil kërkuesi, deportohen 70 vetë. 99.8% e aplikimeve refuzohen nga enti për migrim. Shiko, shiko të ashtë të dhjemi, bëm Gjermani të mësoj, Shqip të mësoj. Të mësoj edhe kështu. A, shu të flasi, Shqip të flasi. Si mund të flasi në Gjermani Shqip? A, vazhdoj me gazetën Sport Express. Ashtu, a? Po pëse duke të kësi francezit më shumë? Ja, francezit janë të ushe. Okej. Okay. Vëzhgimi, dita e fundit të afatit, hapësirat publike në Tiranë janë duke u liruar në faqen 11 më në fund. Koha për një rianalizë fizibiliteti për procesin e legalizimeve nga Agim Berisha në faqen 9. Ashtu është më të keqja. Shehi, PD, pjesë e reformave, protestat nuk janë zgjidhje. Opozita nuk duhet të gabojë si me ndarjen administrative. U thotë se janë zgjidhje, po pse çfarë do bëjmë ne gjithë ditën? Nuk do bëni proteste. Një 5000 lekë do marrim fund fundit. Po pa protesta do rrim në fare? Punën. E do rrim protest. Po pra. Nuk shkon kështu. Dalin njerëz atje në shesh. Ta hedhim qeverinë apo shtetin. Ta tok ta. Ta zërrojm. Ta zbresim. Pallate vetish qeveritarve u del pronari. Familjet Meksi, Arbnori dhe Zhulali kishin kërkuar privatizimin e Troallit në faqen 7. Vdekja 56 vjeçarit djali përgjegjës janë dentisti, farmacistja dhe mjeku i urgjencës, dyshimet e Ledjo Bitajt për procedurën e mjekimit të babait në faqen 14. Skënderbeu mendon për Champions, Laçi merr trofeun në faqen 22. Për fitimet, kush udhëton mundësi më të madhe suksesi në faqen 17. Si mendon ti, është e vërtetë kjo? Po. Po të kishte vërtet kjo, ka sa ke dalë ti? E, po të kam dalë, po kam një prapë. Atere që dilja unë ishe e suksesëm, tani... Tani që ke hyrë... Tani ka hyrë... Po dilja për. Jo dhe aqë. Po të dalë, po s'kem pas ko. Dhe marrë zëma me vetër. Po... Se pra mua s'ke ku vetër, po. Të këndet dhe s'ke pas sukses. Etika, si duhet të silleni gjatë një mbledhje në zyrë në faqen 18? Si duhet të silleni, dhe... Mirë. Po hapi Instagram i Facebook-un aty, ka që vazhdo në mbledhja veti, urt po rrim fund fundit, po të gjonë se që po bërë. Kur të marojnë mbledhja, bërë një zile dhe... Jemi në regu, që një SMS. Excuse me, ba. Wikileaks, 100.000 euro për gjdo spion të paktit SBA BE në faqen 19. Mm-hmm. Pa puna të fillur punë spion. Do të kalojmë të Gazeta Shekulli, Basha, jo kulisa për qeverin.
Intervista, kryetari PD-s kthehet nga pushime dhe imiton Berishën me një takim me gazetarët. Krye Demokrati shuan zërat për një bashkëqeverisje me Ramën dhe Metën. Përgjigja për një afrim tjetër me LSI-n komentet për qeverisjen ekonominë dhe largimin e shqiptarëve në vendit e bashkimit evropian në faqet 4 dhe 5. Bashkia Velia i trashëguam nga Basha një borxh për të imagjinatës në faqen 5. Në fakt ne kështu borxhe trashëgojmë kështu, sa herë që ndrojnë këto qeveritë edhe këto, po ai që ha është gjithmonë? Kush është? Kush i vuan këto pasoja? Janë pensionistët, janë ata të AKK-s. Po popullin më i çup. Po pra po e di o njëri, po këtu duhet të dilja. Tani ai përfshin vetë gjitha. Unë dhe ti, këta që i gënjejnë gjithë kohës. Unë dhe ti. Jo, re s'ka lidhje me ne të dy, ha. Ikme. Intervista, Agolli, pse nuk jam dakord me Qosjen dhe Kadaren? Figura shuar e letrarëve Shqipe ndërhyn në debatin e vjetër mes akademiku dhe shkrimtarit për sundimin 500 vjeçar Osman, të këqia dhe të mirat që lanë ato. Opinion, lejojnë Greqin ta lërë eurozonën në faqe 9. Se orë, ne po e mbajmë ato. Për ne, le ta lërë. Ne kemi lëshuar. Unë s'dytë kemë bajtë gjithë. Ja, kam në gjë? Jo. Dëshmitari shoferi trailerit nuk e kuptoj se kishte shtypur një njeri në faqe 11. Ke qënë full që më gjithë. Kukës, luft për ujin vaditës, plagoset të rënd 18 vjeçarit tre në pranga. Takimi, Ramiz Alia gabua me oborrin kooperativist dhe ekonomi në faqen 16 dhe 17. Këshilli bashkiak miratojnë sot banesa sociale, si do të bëhet ndarja në faqen 15. Po, si do bëhet ndarja? U thëmë që dhe ne do në japin e të dyve. Po. Një dhe me ngushim, bolla kemi. Ajde. Eranda Shuaipi, shefja e financës që la ekonomin për muskujt. E fiksuar. Komtarja, ju pje Belaj furnizojmë ekipin e madh me futbolist në faqen 21. Po. E mbylla unë me sport për t'i lëmë vend e kolegut që të shkri talentin. Bravo të qoftë. Vazhdojmë me gazetat sportive që sot janë përqendruar tek Superkupa e Shqipërisë. Gazeta Sport Express, Superkupa Maraton, Laçi shkund kampionat. Trofeu i parë sezonal fitohet nga skuadra e drejtuar nga Armando Cungu. Fitojnë me penalti Kurbinasit 8-7, pasi koha regut është mbyllur 2-2 pas do pjetave të James dhe Sali. Portieri 17 vjeçar, Gentian Selmani, rezulton vendimtar me një penalti të pritur. Tani më fal pak, rezultati gjithë ndeshjes ishte 8-7? Jo, penaltit ishin 8-7, ndeshja ishte 2-2. A pra, se thash ndeshja kështu, se edhe ne të kishim luajtur bashkë? Jo. Do ishim bërë kaq gola. Jo, pa merak. E lash vazhdo, më fal. Cungu krenar që mundëm Skënderbeun, Josa, Laçin nuk e nënvlerësua mas pak. Dy spion të Dinamos Zagrebit në stadium. Këto ishin në disa nën tituj që kanë lidhje me artikullin e Superkupës. Ditëlindja e kapitenit, 36-ta speciale e Blendi Shkëmbit. Kapiteni Skënderbeut feston sot për vjetorin e 36 të lindjes që e gjen me një fanel të veçantë që ka stemat e UEFA Champions League dhe atë respekt. Tirana, Vucaj në stërvitje, Halili bindë Kërçikun të qëndroj. Partizani të kujt mbyllin Merkaton me mbrojsin Malota. Flamurtari, vjen sot Mario Morina, firmos edhe Sheta, por 3 pika. Kuksi vjen portieri Koliqi nis provën me Veriorët. Vllaznia barazim në miqësore, por stafi ka rezerva. Prezantimi, Jupi premton më të mirën tek U21. Trashaj me Zvicrën nuk matemi dot. Mercato, Vajushi drejt Livornos, formula huazimit, Basha firmos 2 vjet me Lucernën. Baka spektakl, Mihajlovic fiton derbin e dytë në trofeun tim me Manchon. Kolumbiani vendosë nda Interit me një asist dhe një gol, teksa me Sassuolon hero bëhet portieri 16 vjeçar. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Sport Express, nërko që ne do të vazhdojmë me gazetën Panorama Sport. Triumf maraton, Laçi thyen Skënderbeun pas 19 golash. Superkupa barazim 2-2 pas 2 orësh, Kurbinasit fituan 8-7 në penalti. Do pjeta e Salit dhe e James, por hero bëhet një 17 vjeçar.
Jo sa e pranon e kishi mendjen tek Dinamoja e Zagrebit. Heroi Selmani do t'i mbaj dorezat për gjithë jetën. Cungu i lumtur për trofeun na duhen për forcime. Injorohet Superkupa, kushtet kishte më shumë policë se sa tifozë. Kritika dhe falje ja çfarë nuk u pa në televizor. Koment nga Pano Gjigjo, një rekord e thyen edhe federata. Kuksi, klubi bashkia gënjen për aksionet, drejtuesit gjici zotron 90% na detyrohen 510 milion lek. Tirana Vuca i zyrtarizohet rikthehet Kërçiku, në faqen 7. Itali, Tohir do Iglitaren si drejtor tek Interi, në faqen 15. Trofeu tim, Milan i fiton derbin bind sulmi kuqezi. Gjermania, Arturo Vidal, un jam Lothar Matheus i Kilian. Angli, baste dhe porno i ja bizneset e presidentëve në faqen 19. Ishin këto pra titujt kryesor edhe të gazetës Panorama Sport për ditën e sotme, që është edhe gazeta që... E fundit, e cila ka mbyllur shtypin e ditës.